Nxënësit në Librazh tashmë do të kenë mundësi të vijojnë arsimin 9 vjeçar në një shkollë të kushteve bashkohore. Deputeti Auland Balla, pasi ka shprehur falënderimin për donatorët, theksoi se pas kësaj shkolle të re do të bëhen përpjekje maksimale për ndërtimin e urës që lidh këtë lagje me rrugën nacionale. Nxënësit e shkollës së fshatit Gurkuqa në fshatin Spathar në Librazh tashmë do të kenë mundësi që të vijojnë arsimin 9 vjeçar në një shkollë të kushteve bashkohore. Godina e re e shkollës është inauguruar sot, ku drejtuesit vendor kanë premtuar ndërhyrjen edhe në drejtim të urës që lidh fshatin me rrugën, si dhe rikonstruksionin e kësaj të fundit. Duke qenë se kjo shkollë gjendet në kushte jo normale për procesin mësimor edukativ, bashkia në bashkëpunim edhe me shoqatën Rahma Merci kanë bërë të mundur kthimin e kësaj shkolle në një ambient të denj edukativ. Deputeti Auland Balla, pasi shprehu falënderim për donatorët, theksoi se pas kësaj shkolle të re do të bëhen përpjekje maksimale për ndërtimin e urës që lidh këtë lagje me rrugën nacionale. Balla pohoi ndër të tjera se investimet në këtë rreth janë të shumta dhe se arsimi dhe infrastruktura mbeten prioritetet tona. Pa Yn Xhamali e meriton për të qenë një qytetar nderi i denj i zonës tonë dhe të uroj për këtë. Ka qenë një ndër njerëzit që bashkë me kryetarin e bashkisë, bashkë me kryeplakun, kanë bërë një punë të lavdërueshme për të çuar këtë projekt deri në fund. Shumë shpejt ne do të kemi edhe urën e re të këtij fshati dhe me përfundimin e urës dhe me garancinë që më ka dhënë kryetari i bashkisë për të investuar edhe tek rruga, unë mendoj që kemi bërë një punë shkëlqyer për këtë fshat.